Si të quajnë atë? Përshëndetje, mua më quajnë Marieta. Jam e martuar, kam 45 vjetë për këtë vend, burri im është autokton Durrësak. Kam një shtëpi 64 metra katror, të ruall dhe 53 ndërtim. E kam në qendër të bulevardit. Është ai dyqani që brezi i parë, po, Suvenir Angjela. Një ditë të bukur na thonë që ka dalë emri në gazetë. Ngjelëm të habitur, të them me sinqeritet, dhe vajtëm edhe ke komuna dhe na vjen landje na sjell nga një letër kryetari i komunës, një letër vdekje. Domethënë pa lajmëruar pas gjë. Në këtë kohë ndëgjum dhe mullarajin, pas ja 3 ditëve që thotë unë kam shkuar shtëpi më shtëpi thotë, i kam lajmëruar dhe kemi rënë dakord. Ky është ke prefektura, mullaraj, është i antari i Këshillit Bashkiak. Okej. Një nga antarët, edhe kur e tha këtë fjalë që unë kam shkuar shtëpi më shtëpi dhe lajmëruar, kjo është absolutisht diçka e pavërtet, edhe me 1000%, mund të them që është e pavërtet. Se ne jemi njerëz në atë parë. Pra ti firmë nuk e hedhë. As firmë, as njoftim, as më ka lajmëruar njeri, vetëm kur doli emri, thjesht emri. Të gjitha këto godina janë kataloguar, pjesë e planit të detyruar ka qenë hartimi i skedave, gjithë pashaportave të këtyre objektave. Flasim mbi 70 objekte që janë futur në skedat të detajuara vlerësimi. Tani, ke bashkia bëm një që na priti kryetarja e bashkisë, dhe tha këtë, tha ju mund të merrni dhe nga i shpita ke socialet. Kur kryetarja e bashkisë ta di fare mirë ne e dim, ka Durrësak që kanë prish pallatet, edhe kanë marrë çelësat, edhe nuk po jun akoma mrena në shtëpi. Unë jam në mes të Durrësit, e kam shtëpi me dokumenta të rregullta, edhe nuk ka si të më shpronsoj ajo me një vlerë qesharake, 170.000 lekë të vjetra, metri katror për shtëpinë time, që atje e kërkojnë 3.000 euro metri katror. Si më 170 euro? 170 euro metri katror, ma kanë quajtur mua dhe ka dalë 47 milion shtëpia ime me gjithë dyqan. Jemi bazuar në një stacion në fuqi dhe duke ju referuar rekomandimet ASHK-s për të marrë në konsiderate edhe vlerën e 3 muajve të fundit për njësitë edhe për banesat. Ore 400.000 euro më kanë privati ma kanë kërkuar, të 350 dhe 400.000 euro. Nga 420? Edhe më nxjerr shteti me 40 që unë s'blej dot as një gazonjere, por nuk na vjen mirë, sepse në këtë moshë jemi të rënditur shumë. Unë i bëj thirrje, se një gjova që i theksa zonjës një thirrje, i bëj thirrje Edi Ramës, nuk është politike, të vedorën, ta shofi këtë projekt, se nuk po prishet shtëpitë tona për rrugë, po prishet thjesht për një lulishte, se si që po shofim, ke shkolla muzikës, edhe këtur ke arkeologjiku, po bëjnë ndërtima. Dhe kur ti mua më prish, edhe tjetri ati ka qenë lulishte, ti po bën pallat, po e lejon, a i din, as i din të gjera duhet interesohet, ky projekt duhet anullohet në mënyrë të urgjente biles, të sqarohet, se jemi në një hall shumë të madh. Me kaq lek, zere se po na përzin nga qyteti Durrësit. Jemi Durrësak të vjetër, autokton. Edhe ne kemi njëll atje, atjere turistat vinë të shohin lulishte, ke vendi im e kam projektin, është 2 stola edhe bar. Kurse në obor tim brenda është një dykace e vjetër që duhet shëmur, ajo nuk shëmbet, për asaj shëmbemi ne për t'i hap rrugë personi tjetër. Ngjitur me personi? Ngjitur me mua në oborin tim është dykace, ajo nuk prishet se ka X-i apo Y-i, kurse ne të varfër dhe pensionistat ne na hiqet shtëpia për një trekënç lulishte. Është pa drejt të verë dorë kryeministri, të shofi dhe njerë, jemi kundër këtij projekti. Pa ju jeni kundër projektit, nuk është se jeni vetëm kundër masës së dëmshpërblimit. Ora ata ajo është e fundi, nuk dua unë shpërblim fare, unë dua kundër projektit. Ti do shtëpinë tënde? Unë do shtëpinë time, vëlla, ka bë me djers. Ta e kuptoj.